të punësuarit në repartin infektiv të spitalit të Gostivarit, ende nuk i kanë marrë voucherët e premtuar nga qeveria me pakun e tretë të masave për balafacim me pandemin, ndonë nga jo kohë kanë kaluar redh dy vite ta shprehin të revoltuar nga ky premtimi i pa realizuar dhe dëshirojnë që me çdo kusht ti marrin para që ju takojnë. Udhëheci si i repartit infektiv doktor Ratko Naumovski shprehet se kanë pyetur të gjitha organet kompetente, por ende nuk kanë marrë një përgjigje të prerë se përse vetëm Gostivari dhe Strumica u porjashtuan nga kjo pako, ndonse të gjithë të punësuarit e reparteve infektive të vendit i morën këto para me kohë. Ti e vaucheri, ja sa kam dënë se datat, Bideci, toa... Dëshiroj që këto voucher të na jepen sepse të njëjtat na u premtuan nga qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ato i morën të gjithë punëtorët shëndetësor në repartet infektive të vendit dhe vetëm Gostivari dhe Strumica nuk i morën. Unë pyet se ku qëndron problemi apo gabimi. Kam pyetur drejtorin, ministrin e shëndetësisë, fondin për sigurim shëndetësor, por askund nuk kam marrë një përgjigje të prerë se përse nuk i kemi marrë sot e kësaj dite. Unë potencoj se ne i duam këto para sepse jemi më meritorët për to. Ne kemi edhe videon nga Krye Ministri para prak Zoran Zaev, i cili tha se duhet të jepen 570.000 denar për gostivarin dhe strumicën për parat që nuk i kanë martë të punsuarit në repartet infektive, por deri më sot nuk kemi asë një përgjigje, shprehet Naumovski. Në përgjigjen që morëm nga presë qendra e qeverisë, thuhet se, po analizojnë arsyet se pse ka ndodhur kjo situatë dhe këta punonjës shëndetësor nuk i kanë marrë kartelat pagesore që u takonin me pakun e tretë të masave ekonomike për ballafaqim me pandeminë. Ndërkohë po shqyrtojnë modalitetet që këto mjete tu paguen sa më shpejt njoftojnë nga qeveria. Repartin infektiv të spitalit të Gostivarit janë rrëth 30 të punësuar që janë në pritje të këtyre voucherve. Sasi e mjetëve që duhet të menin, ishte 20% e pagës së tyre. Ata kohë më pare dhe kanë protestuar për këtë loj anashkalimi se që e quajnë ata. Edhe sot janë të mendimit se duhet i radikalizojnë masat për të ushtruar presion, por se këtë nuk mund të abëjnë në këtë gjendje pandemike, sepse ata që do të pësonin do të ishin pacientët e pafajshëm.